një kujtim që të vjen nga familia në lidhje me babin, një situatë, një reagim, një e kapur për dore, një moment që të ka dhënë forcë, të ka mbështetur kur je ndier keq, o kur je rëzuar, të ka çuar, të ka ndihmuar. Dhe një moment, dhe një moment tani. Që ti e bërë një vajzë e famshme. Një vajzë që të do gjithë publiku shqiptar. Kjo është pak qesharake, të them të drejtë. E themi dhe qeshim bashkë. Po, kemi shumë momente, sidomos gjatë pushimeve, që kalojmë kohë, jemi gjatë gjithë kohës bashkë. Po, unë kam qenë shumë e vogël, dhe si ato fëmijë, do me thënë që duan të eksplorojnë, të shohin që ka vërdal. Unë isha duke mbledhur guacka. Në qëfar moshe kjo? Of, nuk e di, diku 5-6 vjet, na ndihmon mami? Po, na ndihmon mami se. Unë mirë që e mbaj mend. Okej. Ti po mblidhi guacka, ishte 5 ose 6 vjet? 5-6 vjet. Dhe thjesht gjatë bregut të detit, Casey vazhdon rrugtimin e saj duke eksploruar për guacka. Pa parë mbrapa, pa parë as gjykundi. Dhe ndërkohë familja ishte babi, mami, edhe më duket ka qenë edhe Tezia. Këta ishin në çadër dhe thjesht shohin vërdall. Ku është Casey? Po më kujtoj një histori kjo që ka lidhje me mua, okay? Ku është Casey? Unë që nuk kisha kuptuar asgjë, nuk e ndjeja veten të humbur në ato momente. Babi vjen vërdall, duke kërkuar nëpër plazh, kush është Casey? Edhe unë gjatë kësaj kohe që ai ishte duke kërkuar, aty kuptoj që e kisha ikur pak si shumë larg. Edhe më kap një panik, një angst, tani 5 vjeç, kupton, bota më dukej aq e madhe, ai deti aty. E kam përjetuar të njëjtën gjë si ty në të njëjtën moshë si ty. Po s'kam qenë duke mbledhur guacka, kam qenë duke bërë gjëra tjera. Edhe vjen shpëtimtari, vjen babi dhe më gjen. Edhe e thash, kjo është qesharake, po dua të them që thelbi i kësaj është që gjithmonë që të vogël ka qenë ai shpëtimtari për mua. Edhe jam e sigurt që gjithmonë do jetë. Edhe fjala shpëtimtar në këtë rast nuk është një simbolik, ja, por është një realitet. Prandaj.